Sot shënohet dita botërore e gjuhëve, një ditë që thekson rëndësinë e të mësuarit të gjuhëve si urlidhëse mes popujve, kulturave dhe mundësive të reja. Mësimdhënësja e gjuhës gjermane në shkollën e mesme të ulët të Yll Marina në Gjakov, Adelina Beqrama, thekson se njohja e gjuhëve të huaja hap horizonte të reja. Të mësojmë gjuhë të huaja besoj që është shumë e rëndësishme, pasi hap shumë dyer dhe mësojmë edhe për kultura të ndryshme, si tek në Gjermani, Austri, Zvicër dhe shumë vende të tjera. Në të ardhme besoj që ndihmon shumë, si në punësim, si në studime dhe në lidhjen dhe ndërkombëtare. Edhe nxënësja Ambla Malushaj thotë se gjuhët janë të domosdoshme, sidomos me përparimin e teknologjisë. Të mësojmë gjuhë të huaja është mirë sepse na nevojiten shumë për të ardhmen tonë, sidomos tani që teknologjia aftësohet edhe më shumë edhe normalisht që është e nevojshme. Në shkollën tonë mësojmë gjuhën angleze dhe gjuhën gjermane, mua më së shumti më pëlqen gjuha angleze, është më e lehtë dhe më praktike, e cila flitet në gjithë botën. Gjuha gjermane më pëlqen normalisht, është një gjuhë që edhe ajo përdoret, është pak më e vështira, më normalisht që është na pëlqej si lëndë. Mes tjerash, mësimdhënësja Beqrama apeloi që të mësohen sa më shumë gjuhë të reja, sepse sa më shumë gjuhë që flet, aq më shumë mundësi ke.